Kanali gjithë shkëndrishëj, ju përshëndet dhe ju uron gjithë të mirat. Faleminderit që më ndiqi, Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja. Sekret i Top Channelit. Top Channel për e manë sekret të Lëvizjen e radhës me Lëvizjen. Menohet se Top Channel ka menua që Lëvizjen të hutin për sërin Big Brother. Dhe të hutin momentin ma delikat kur zjarët janë nezë anë e ma në nej, ku rivaliteti dhe tjetë mëj ma dhe ma, mrena, se njëherë për njëherë janë ka lejtarë dobët se vlenë më futaj. Mirë për do fusër kur të ketë rivalitet shumë madhë, se është lëgëri që i shuko shmeria shkojnë edhe i herë në kulë, se kanë planifikuë se popullëj, e dënë prapë Luizin, nuk janë shmangë për Luizit, i ka hansat e zjartë me veti, dhe kur të finë mëra Luizi, dihe që do t'i shpartalojnë, nuk ka ma asë një aty, aty do t'ketë, dhe me thanë, shikoshmeri të papame. Luizi është brillantë.